Maturantët e shpallur fitues në programet e studimit ku kanë aplikuar tashmë do të duhet të mbledhin një sër dokumentash për të kryer regjistrimin në U Albania. Do të jenë 7 faza 48 orëshe prej 30 gushtit e deri më 12 shtator, në të cilat maturantët do të kenë të drejtën e regjistrimit. Janë datat 30 gusht deri në 12 shtator, janë 7 faza 48 orëshe, në të cilat të gjithë aplikantët e shpallur fitues në përmjet portalit U Albania, sepse i gjithë regjistrimi kryet në përmjet portalit U Albania. Në momenti që në telefonin e tyre apo në mjetin e tyre që përdorin këtë portal, ju shfaqet që ata mund të regjistrojnë, paraqiten në sekretarinë mësimore me dokumentacionin për katës, i cili është diploma e shkollës së mesme e notarizuar ose ekuivalente me të, kartë identiteti, dy fotografi dhe deklaratën që plotësohet pranë në sekretarisë mësimore, gjithashtu dhe mandatin e pagesës së regjistrimit, tarifës së regjistrimit të studentit. Për të gjithë kandidatët, të cilët nuk kanë kryer aplikimin në raundin e parë, prej 16 deri në 18 shtator, do të ketë një raund të dytë aplikimesh për t'i dhënë mundësi edhe maturantëve të vjeshtës apo të tjerëve që nuk kanë aplikuar për arsye të ndryshme, që të përzgjedhin programet e preferuara të studimit në Universitetin Fanoli të Korçës. Janë 23 programe studimi bachelor dhe 7 programe studimi 2 vjeçare, të cilat mund të përzgjidhen nga kandidatët për student.